Një aksident i rëndu ka marrë jetën dy të rinjve nga Shiaku dhe një tjetër ka mbetur i plagosur. Në afërsi të Gjavzotajt, në rrugën nacionale Shiak Durrës kanë gjetur vdekjen dy të rinj pasagjer, emrit të cilëve ende nuk bëhet i ditur, ndërsa është në gjendje të rënd drejtuesi mjeti Julian Çyrpia. Sipas policisë, të tre personat rreth 17 vjeç janë kushërim me njëri tjetrin dhe banues në fshatin Salmone të Shiakut. Nga përmasat e aksidentit, fillimisht u dyshua se makina me të cilën të rinjt udhthonin, një Benz me targa të Durrësit, kishte shpërthyer nga impianti gazit. Por pas hetimeve, policia saktësoi se ngjarja ishte aksident. Si pasoj e shpejtësisë shumë të madhe, mjeti fillimisht ka goditur bordurën anës rrugës, ka bërë disa rotullime në ajër dhe pasi është përplasur në tokë, është ndarë në dy pjesë. Policia dyshon që drejtuesi mjeti Julian Çyrpia ka qenë në efektin e alkoolit. Ai është dërguar në gjendje të rëndë në spitalin ushtarak, ndërsa dy viktimat në morgun e qytetit të Durrësit.